Thank you. If I enter a room, then there were bismarres. Then there were consultant aid, vitamin aid, shum, the vendor is a chat and filimish, the consultant aid. Për këtë ftesë që më bëri për të folur këtu dhe doja të përmendja elementet që pasi verifikova që isha në kohë, që nuk ju bëra që të prisnit, sepse do të ishte jo gjemi e për një Gjerman diplomat që ju prisja pra. Do të flisje pak e si përsa i përket dy elemente, të cilë të me do shami aftarë në cishë i përë, ka të bëj me forumin e politikave nga perspektiva ynë, dhe dy të ka të bëj me perspektivën Gjermane, lidhur me tregtin me Shqipërinë dhe investimet në Shqipëri, pse sepse më bjerë mendimin që kjo është mjaftë e rëndësishme. Dhe kjo është arsye pse unë jam këtu. E para ka të bëjë me diplomacinë ekonomike. Kjo është bërë në dekadën e fundit një element mjaft i rëndësishëm për diplomatat. Por nuk ka qenë kështu. Dhe më përpara diplomatët nuk e kështë e konsideroni këtë si pjesë e punës të tyre. Por, të shumë me mëndin, ditë dhe sotme, kjo është pjesë e punës të tyre. Dhe mendoj që është një demja të shkëllqyër që shoqata e konsumit të ndërës të trajtoj këtë qështë edhe të ngryrër këtë për diskutim. Në fakt, konsumit të ndërës të paktën nga sistem yn, edhe ne jemi konsumit të vëndit të dyshme shpesh herë, ato janë personat e fushës e biznesit të cilë, njohin biznesin, disa si funksionon biznesit dhe e njohin qështet ekonomike dhe ata janë mjaft të mirë, ata janë instrumentat të mirë për promovimin e bizneseve. Në zyrën në Gjermane të punëve jashtme, ne kemi departament të madhë, kërë ka të bëjë me qështet e diplomatike dhe financiare, dhe tashmë, rajtetonë edhe shumë qështet të cilët janë nga e këtë investim ekonomik. Këtë departamentin përpunon një aftërësisht me ministrit e tjera e përkace dhe me qeverin federale dhe të gjitha ambasada Gjerman naturisht që kanë dhe departamentet e tyre përkace ekonomike të cilat vëshkojnë shfitimet e ndryshme ekonomike në vëndet përkace mikëpritse dhe naturisht që ne diskutojmë të ne përpiqemi shumë që të kryojmë marrëdhënie mjaft të mira me komitetin e biznesit në bashkëpunim të ngushtë me bizneset dhe dhëmat të ndryshme të tektit gjemane. Dhe në rastin e Shqipëris, kjo është tija, që një famë njëre është ka të bëjë me fillimin e një bashkëpunimi të shpesëm të sukseshëm për mes bashkëpunimi që ne kemi disë të dhëmave të ndryshme të tektis. Ambasada gjemane është e fokusuar të biznetet të cilat e atë vogla të mesme, kontakti paqin e fjorë të pasur me ta, në takimin e parë, ne flasim me biznese potenciale gjermane të cilat vinë në Shqipëri. Ne bëmë prezentim të një këshillimi të përgjithshëm, duke përpjekur të informojmë ata për situatën ekonomike në vend. Pra, shumë element përgatohen nga kjo zyrë. Kurba tjera për këtë botë globale ku ne përjetojmë, ekonomia dhe politikat e jashme, pa tjetër që janë të ndërlidhura shumë njëra tjetër, ka ma di më shumë se më përpara. Dhe ato për një vënd të cilë është orientuar ndaj eksportuesve, një promovimi mirë i tektisët jashme, pa tjetër që përbën të ndësi të madhe. Do të përmendje faktin që ka të bëjmë me çështjen e dytë dhe kjo. Kishte të bënte me mardhenje traktare me Gjermanisë dhe Shqipërisë dhe presupozoj që tash më më njihni, mjaftuashëm dhe kur mëftoni, pa tjetër që është e me një risku për sipër, sepse unë jam person që flasë hapur, se i them gjëtë hapur. Dhe me ndroj që kjo është gjëja më e mirë që më të bëjmë në interesin e vëndeve për kace. Pse, sepse unë du të flasë pakës për kushtet këtu, dhe mbi mënyrën se si mund të përmirsojnë gjërat për të tërhequr gjithmonë më tepër investitorë të huaj në këtë rast Gjerman. Më lini të filloj të kur të për të bërë një dalim dhe mjetë të dy gjerarit të ndryshme, në cilat nuk është se shpesherë kuptonë ashtu zeshtë duhet. Tu. Në njëra anë, Gjermania është shumë e përfshirë në Shqipëri, ku bëhet fjala për fushën e bashkëpunimit ekonomik. Për këtë bashkëpunimit ekonomik, këto janë projektet të cilat janë duke u negociuar midis dy qeverive në baza vjetore dhe në presi që në aktivitet e arshëm tjetë në nëntorë, ku dy qeveri të ullën së bashku të flasin përsa e përket qështet të cilat të mbështetin nga qeveria Gjermane dhe mbështetin nga KFW-ja, KFW-ja dhe Gizi,
Проект Energy Cities Bet was Hershey Tarek of WEO. Mely kapcsolatban például például a Máladius nyíkni kell prohibíti, és a Csepelet Mózsmenesi Petén szektor financiál. Bespunon, mert ez utána a Dős Mécsövet Háre partnerre. Még egy felosú projekte, fúcsán erre ebédi tímit, te szisztémit, te út pisem, te kanalizimeve, te nulitész szisztémet, te dősmét partnerre nincs, ez a térre. Kémi fúzat dúsom, hogy kollégám becskónim, de ne tarász, ne mit a Lidl, mert promovim ne biznesevet a vogadam ezt, mert ne zsvidlim ne professzionálvet a dúsmét, tehát ilyen egy, mert ilyen bász ezt. De ne tarom, hogy már dupádás ne sipré, de a ungyítástól, a dolyát, a promovim de fájtén szépar frön, nekem is penzúa, mosom per sipréin. Követ fiára, a struktúrát öndörösmet. A szület ösmenga, anna tieta, tudként pár szület, sekemi, de investimet öndörösmet private, de kemi traktin shiptára, hogy már gyermán a shiptára, de kem vele, speciál, kóv intervisztó, amin a média persamú, csa, tudu gyóra, nifában ura, híren a nyíjtén, tehát olyan szajpó, nyilván, nyilván, hogy nyilván, hogy investimet, Chiveris, pakud budete fakt pro sektorem publici investovanosti, protože ty jde kde bojíme sektorem privát. Já ve biznesu Germánu chci vidět, že přijde, a na ty jde, že třetí Germánu měsí přijde, že investíme Germánu, no, že přijde, do čeho? Do toho přijde, do čeho? Vendet i já, šum, terencíšme. Tak, když ty mi statistikou, že kam chceš, měl terencíšme, no, kostěrně, že čudě máte, sebce. Hűjéni, de vannak csinyelve, meg csinyelve, meg italien, meg vannak a dusmán, szint meg Kanadán, pasamol, nála statisztika alas, mert erőnc ismer, mert sikult, csak siás erőnc ismer. Pár éjtsük állam a tévből, pár, jó, azt nem nekem vett a tradetikátort, nem mozgá boly, amire a statisztikában, nem beszpunim, a statisztikát, hogy nem beszpunim, nem vett a pészhoz, hogy a gyárst. Pár tényleg, hogy kell van, pár pömér szíme, pár nem beszpunim, mondtam, gust, pár. Pó, persze. Kjo pavšíře ještě relativisté vůbec. Proto filuar, dvě filuar na jobas, dvě taky pár zůstává, kde mění, kde je to malé, pro investor Čermán, nebo na nivelem batoře, kde šum vende, ještě kde vende tvoje, jediný neftmír, či teď pro kde koruny mění tětem, po teď ještě ještě vrtěte na Ameriku Latinu, na Asii, na Afriku, na tyhle tyra, pro. Kész az, de máte, de akkor sem mondta tapon búsni lekcisztek a kész. Például gyűjtkát a bajlátor is, mert dudok a plácsosi prejásni van, de vógul, trgósti vógul, mert ilyen termidomban a stipri. Tehát gyűjtkát a bajlátor infrastruktúra, infrastruktúra, akkor már kell ne volt pepemér szíme, akkor be fiadá per hátán, pocsában, akkor se kándonyi lidet, de mert mert autosztrácia túl, és mert piszen tért Európa, és akkor ne hárt. És akkor tehát meghaltuk. De? De kérni az autosztrádon egy nukost, jó sípripa, akkor már nukost profondúval. Csidán ritemény is, de álljó. Ale pěsa, ještě přes důležitý profundor, pak jo, jsme tady pro biznes. Sebce, nějaké kompanie ten dušmej Germán, to celé prodávají naši prý, pomoct. A to i má lidi materiál na vendet na jáž, to je export, že do, exportovat do element, na kamion. Teda to je, že infrastruktura je mi patří, že šumě rancíšme, to je elektročenštěl. És ma bonyán adiz per momenti. Még kártatát lehet a promenda fájtény, hogy álljó, hogy diszkutúval lenne egyet prezentímit, mely minisztérin, vagy hogy azt közére menni a kóntem, hogy de én mi hápom egy jó siprek, annyi probléma reputációon, ez kell kapászol per egy kóstásma. De ennek az volt a nyú problém perceptíme, az nyú probléma egy vörtelt. Az nyíjjö, hogy Csi investitor Germán Lenny Herr experimentoin me praktika dolgozom, tőcsön dolgos me konkurrozod a trag.
Këtë bëjmë me pajtjet më të qëndrueshme. Kemi një diçka që ka të bëjë me përgjithshmëritë e korrupsionit, me fjalët e tjera, për shkak të kur vini këtu, gjithmonë kemi një pyetje. A do të ketë njerëz të cilët pak a shumë, në mënyrë të drejtpërdrejtë ose mënyrë jo të drejtpërdrejtë, për sinqer, që duhet të japësh para në dorë. Dhe kjo natyrisht është mjaft, është frika me të cilën domethënë mund të përballesh në diskutimet e tjera. Dhe natyrisht ka një problem që qeverit e reja fillojnë të japin modelit të koncesionit në një frymë të re. Dhe njërë dhe njërë, po këto nuk... Dhe jetët e kompanijëve dhe njërë, e kompanijëve ndryshe mund të vështirësohet për fjalë për këtë, nuk po flasë vetëm për rase teorike këto. Sepse personalisht këtë tavolinë e di mjaft mirë. Në dhe një qeverit kanë trusni të madhe nga konkurësit të vendor të cilët nuk pëlqen këto marrëveshje koncesioni që mund të jetë. Ka një shtresë deles të dobët, sundim të ligjit. Ka shumë prokurorë të dhe gjyqtarë të kaptuar, të gjithë dinë këto që ka gjykatës, të cilët kanë makina të shtrenjta, Mercedes të mëdhaja dhe vila të shtrenjta. Për tjetër, kjo është një çështje e cila nuk është se njerëzit nuk e dinë këto gjëra, njerëzit e dinë këto. Ne jetojmë në një botë ku informacioni përhapet me një herë, dhe natyrisht që kjo është shumë e mirë njohur. Po dhe të përmëndër e diçka, se me atë që dim ne, asë një kompani gjermane, asë një herë nuk ka fituar një qështë gjithuar në Shqipëri dhe kjo është diçka dhe më tënë që dhe të përmëndja. Në fakt e kemë pasu një vazë, disa vite më vërpara, ku një vjërës civil, procedur civile, ku burri i një parë shqiptare, u vajte në gjyqë nga një kompani. Ishte burri i zonjës e cilë drejton të kompani shqiptare. Pra, këtu është diçka negative për perceptimin. Pa, që fa mund të bëne tashma për këta? Sepse ne do përpichemi që ta përmirësojmë situata. Gjëja parë është që do i këthejmë qështës e infrastrukturës. Vënë mirë që konferenca e Balkanit Perëndimor është si pjesë e procesit të Berlinit, për në ndihmonë për të trajtuar çështjen. Ata tashmë janë kanë përqendruar mbi qeverite ndryshme, ku takuan në Vjenë pa disa javësh në gusht, për të punuar për autostradën Adriatike Ioniane dhe atë që shkon deri në Nish, e cila të rritë Shqipërinë më mirë me sistemin e autostradave europiane, që mjaftojmë zyrat të punojmë në këtë rrugë. Në mënyrë praktike, edhe mënyrë që duhet të përmendja, ka të bëjë se ne duhet punojmë së bashku në mënyrë shumë aktive me vendet fqinje në mënyrë që të krijojmë tregje rajonale më të mëdha. E treta, thjesht mund të jap këshillën, të cilën e kam dhënë shpesh herë, që trajtoni investitorët të huaj të cilët tashmë janë në Shqipëri, të tonë, sërësisht duhet, më një pozitive, nuk po kërkoj, dhe për përse nuk po për një tretim preferencial. Po, trajtojnë në mënyrë korekte dhe pozitive, sepse lajmet përhapen për një herë, dhe nuk lajmi minës përhapen një herë, për lajmi keqë përhapen një herë. Në rase njëzit bërë kanë eksperience negative, atë kjo përmëndet me një herë në komitetin gjermane, të gjithë e din e marrin vesh lajmi marrë për një herë. Dhe mendoj që kjo tajtim pozitiv, korekt, si pas këtë nështimit, ime është mjaft i rëndësishme, se sa konferenca e glicit ku bërë në diskutimet të mëdhaje, sepse kjo dojë informacioni, në të dojë informacioni, dhe më të njështë e qenë shumë të rëndësishëm. Vëllë të fjara për forcimin e praktikave, dhe reklamimit të Shqipërisë, si një vënd destinacioni, me materiale të mirë dhe konkreta dhe mënyre proaktive, kjo është mjaftë të rëndësishme gjithashtu. Dhe naturisht, pa pasu korupcion në sistemi gjyqësorë, unë personalisht në shfaqjet e mija publike, unë e përmend këtë
çështje. Kryet fjale për reformën gjyqësore, dhe mendoj që këto, dhe mendoj që jam është mjaftë e rëndësishme që duhet të më thënë që të luftojmë që duhet të kemi parasysh legitimitetin e gjykatësve të ndryshëm. Duhet të dimë dhe më thënë që është kjo lloj informacioni i cili është mjaft i po po dëmton shumë Shqipërinë në një situatë ku të gjithë thonë dhe nuk që nuk jam unë, po është presidenti i Republikës, sipas është kryeministri, është ministri i drejtësisë, është lideri i opozitës, që kemi probleme dhe serioze me sistemi gjyqësor në Shqipëri dhe kur dëgjohet kjo, që këto lloj gjërash, kur ke persona që thonë asnjë gjë s'do të ndodhë neve atëherë, pse sepse ne mbrojmë njëri tjetrin, e mbyllim si qarkun, pra atë kjo dëmton shumë. Dhe së fundmi, kemi të bëjmë me pikat e dëshme praktike. Atë si shpërmëndet zoti Ministër Klosi, foli për trajnimin profesional, për të trajnuar të rinjt në fushat praktike, në fushat zhvillim profesional. Patjetër ka pasur një tekst të fortë ku bëhet fjala për zhvillimet akademike gjatë 15 viteve të fundit, e di mjaft mirë që kemi arsye që ka të bëjë edhe me të shkuarën, por nuk do të ndryshohet, nuk do të thotë që po është gjë mirë që kemi domethënë më të lartë turistësh. Dhe që kemi dhe personat të cilë po mundi këtë një gjithonë më tej për sistemin e profesional. Dhe i kërkoj qeveris që të mbështesim këto aktivitete në këto fushë, dhe ne do të vazhdojmë të përpiqemi që të mbështesim këto. Ne përpiqemi që të japim maksimumin tonë si ambasadë gjermane. Ne organizojmë çdo vit një konferencë gjermano-shqiptare. Zotë Ahmeta ka qenë atë pranishëm, ju mund të mbani mendë vizitën e zonjës Angela Merkel, kur të rënë Business Park, kur është pjesë e një biznesi gjerman, në organizohen një konferencë biznesi. Aty dhe ishte e sukseshme, kur zonja Merkel, mendoj që dhe ndimojnë që të rrisim në lidhë në interesit, dhe të ndimojnë ne që të përdorim të vazhdojmë punën tonë praktike. Dhe naturisht, që ka një interes të madhë në rritje, për të vëzhguar, për shembull, një kompani edhe gjermane, ka për Foshner Benje, ka prodhuar, vjen duke prodhuar, sisteme elektrike për makinat, dhe është punë që bëhet me punë. Krau ka 275 punonjës tashmë, dhe në fund 2016 ato duan të kenë gazet 350 punonjës, që sipas standardeve shqiptare është një kompani konsiderues, kompani e madhe. Pra, si përfundim do të thosha që kemi akoma shumë punë për të bërë. Dhe me të vërtetë që kam besueshmërinë që në qoftë se të gjithë ndihmojnë dhe mbështesin progresin, atëherë çdo gjë është e mundur. Faleminderit shumë.